Gjojmë Viktor Luqe dhe ushtrojt të profesion të gëndjes të drurit për 23 vjetës. E kam filluar qysh kur isha në ndërmarrje artistike në Gjirokastër, me një dëshirë shumë të madhe, kisha qef që kur isha i vogël, pasi ushtroja vizatimet, dhe ëndër aty u plotësua. Sot vazhdoj dhe vazhdoj me sukses të profesion, dhe jam shumë i kënaqur. Kam pasur në Athin 8 vjet, për 8 vjet këtë aktivitet, duke punuar në objektet e kultit, në kisha, duke punuar në për, duke studiuar në tepër, duke parë, duke hapur horizontin tim në mobilimin, mobilin që aty ka një traditë shumë të madhe, që quhet mobilje tradicionale, që ka një kulturë shumë të madhe dhe një ka njohje, aty pasurova dhe unë edhe njohuritë e mia në këtë profesion. Dhe sot që jam këtu në Gjirokastër, po punoj këtu me dëshirë duke bërë një ndërthurje midis asaj që ne kemi trashëguar deri më sot, duke bërë edhe një paralelizëm çfarë kemi ne, çfarë ka bota, çfarë kanë të tjerët. Edhe dëshira time është që këto vlera që ne kemi janë të pazëmundshme dhe dua që këto t'i vazhdoj. Këto dua t'i vazhdoj, domethënë kur unë bëj një objekt, kur bëj një objekt marr objektet që cilat kemi në për tavanë, Gjirokastrite, në për ose detaje, të cilat në për mobilje, kudo ku kemi, edhe i vendos që në një krevat, i vendos në një sunduk, i vendos në një rozet, në një çfarë do që të bëj. Është një profesion shumë i bukur që mua më jep kënaqësi, veç që anës financiare, më tepër është anës shpirtërore që të ngop të kënaq, por për fat të keq këtë profesion po shikoj që nuk po vin brez i ri që të jetë shumë i afruar ose shumë i dashuruar me kësaj. Nuk shikoj ndonjë perspektivë. Do të kisha shumë dëshirë që këtë profesion të vazhdoni brezat e rinjë dhe unë mendoj se ekziston mundësia jashtëzakonisht. Pasi ne në Gjirokastër kemi një lice artistik, ku studiojmë djemë dhe vajza për pikturë, për muzikë, po sidomos të pikturës janë ata të cilët mund t'i krijojnë, mund të bëjë një kontingent shumë i mirë për të ardhmen, për të mësuar vendin e drurit, vendin e gurit, dhe shumë zanate, po të merren me artizanatin, të artizanatin kthehet me të vërtetë në art. Të një kalibri, të një rangu të cilët mund të përgjigjet tregut të sotëm, duke ruajtur dhe motivet e trashëgimisë tonë kulturore, duke qenë shumë fanatik në këtë. Dhe kjo ishte dëshira time që këta të rinj, të cilët mbarojnë këtë shkollë, jo të gjithë kanë mundësinë të vazhdojnë Akademinë e Artëve, piktor, artista të mëdhenj bëjnë, po mund të bëjnë mjeshtra shumë të mirë, i kanë të gjitha mundësitë. Vetëm me pak kujdes duhet, në qoftë se më krijohet mundësia që t'i ofrojmë 2, 3, 4, 5 djemë apo vajza, të mësojmë këtë profesion, do të shikojnë ata vetë që kishin një talent, që kishin kanë një mundësi që nuk e mendonin më parë. Dhe do ecim vetë, me pak mështetje, do ecim në mënyrë të shkëlqyer. Pra, kjo ishte ideja që unë kam, dhe dëshira që unë kam, kurse sa përsa i përket punës, puna këtu ka qatë të emitani për punën, stop. Puna ka probleme, ka të mirat e saj, ka hopet e saj, njerë kemi, njerës kemi, kemi shumë shpi Gjirokastrite të cilat janë, po të shikosh të darësht në qytet, janë të rënuar dhe është për të ardhur keq. Dhe do ishin pikërisht këtu brenz i ri, këtyre këtu kontingent i ri që mund të dalë, të merresh me restaurimin. Ne po na vin këtu restaurator nga Anglia, po na vin nga Amerika, po na vin nga vendet e huaja me diploma, por ne i kemi këtu. Se fundi e fare këtë qytet, ose këto motive që ne i gëzojmë sot e trashëgojmë, nuk na e kanë votuar. I kemi për vetë ne Gjirokastrite. Atëherë kjo, pse duhet të shuhet kjo traditë edhe kjo kulturë? Kështu.